Paso, çdo të premte ora 6 Top Albana Radio. Rikthehemi në Paso dhe kemi një njoftim të rëndësishëm. Kërkoni cilësi maksimale për kujdesin e syve. Optika Gjermane, me një staf të specializuar dhe me produkte gjermane, ju jep zgjidhje. Tek Optika Gjermane do gjeni xhama optik të cilësisë maksimale Rodenstock. Do gjeni syze dielli po ashtu dhe optike. Keni probleme me mbajtjen e syzeve, mos u shqetësoni fare. Shkoni tek Optika Gjermane dhe i gjeni lentet e kontaktit amerikane, pa ngjyrë por dhe me ngjyrë. Optika Gjermane ofron doktor të specializuar mbi sëmundjet e keratokonus, strabizmi dhe nistagmo, me një përkushtim maksimal. Më e mira për sytë tuaj mund të bëhet tek German Optik. E keni pranë Crystal Center te Komuna Parisit, në Instagram mund ta gjeni në faqen German Optik, po ashtu dhe në numrin e telefonit 067 20 22 659. Pra 067 20 22 659, por në Instagram keni gjitha informacionet tek faqja e German Optik për të gjitha shqetësimet apo çfarë dëshironi të pyesni, ata ju përgjigjen më një herë. Për të vazhduar edhe pak diskutimin mbi ndeshjet e Kupave Evropës. Këtë vit Gjergji, për të thënë vërtetë, nuk duhet kënaqem me pak. Tirana na dha shumë pak, ëh, ishte shumë pak kualifikimi i Tiranës. Por pati një lloj lëvizje në krahasim me vitin e kaluar. Në krahasim me humbjet dhe eliminimet që kemi bërë vitin e kaluar. Këtë vit Partizani doli i zgënjur, pra meritonte diçka më shumë. Vllaznia mund të bënte diçka më shumë. Egnatia mund të bënte diçka më shumë. Në dolën të tre skuadrat që eliminuan në total, kishin për lojrat e zhvilluara dhe treja meritonin të kualifikohesh. Meritonin të kualifikohesh. Po prapë jemi mbrapa për ça arrisim, ëh. Okej, nuk dua të fund rezultati gjykohet. Jam grindavesë replikues sepse merita është një gjë shumë evazive, sepse në një studio në Belfast me siguri po thonë që skuadra e tyre meritoi të kualifikohej, pra atëra ata merituan më patjetër, fituan 3-1 ndeshje parë për shumë vllaznia. Shikoj, t'ju jap një detaj shumë interesant. Në pandemi, UEFA vendosi që ndeshjet të bëheshin teke, në njërin prej fushave, madje shumë nga skuadrat shqiptare luajtën jashtë fushës tyre, Laçi, Tirana etj. U kualifikuan të katërta. Pra po, ndeshje teke, sepse është pak vetëm Tirana për të festuar. Sepse, ja, t'asoj sepse ne nuk është se kemi skuadra pa cilësi, apo nuk është se kemi skuadra të paafta për t'u përballuar në 90 minuta. Problemi është që ne kemi shumë të vështirë të menaxhojmë dy ndeshje. Ne nuk dimë ta lexojmë një ndeshje në Kupën e Evropës. Ne menduam që Bate Borisovi, apo një ekip tjetër, ishte shumë i dobët kur ka vetëm ndeshjen e parë. Skuadrat e huaja menaxhojnë forcat, menaxhojnë llogaritmin, menaxhojnë përqendrimin, menaxhojnë kohën, pra dimë ta lexojnë ndeshjen, menaxhojnë qetësinë. Për punë shikoja që për disa skuadra kundërshtar ton, edhe për këta Gjorgjanët, nuk ishte fundi botës që eliminohet. Pra, ne shkojmë dhe përjetojmë këto ndeshje sikur janë finalet e Kupës Botës. Nga ana tjetër, me sinqeritet besoj që ne hiq ciklin e Skënderbeu, një cikël në tentativë Kuksit dhe disa momente të Laçit. Thashë, e lëm Tiranën sepse Tirana është një skuadër që gjithsesi gjithmonë do na duroj shfaqje të tilla, kualifikime të tilla. E ka bërë një herë në 2011-ën, ishin pikë të hallit, lënd eliminuan një ekip hungarez ZTE. Pra Tirana ka gjithmonë forcën për të kaluar nga ai tur. Neve po na parakalojnë të gjithë në Kupat e Evropës. Po na parakalojnë maltezët, po na parakalojnë Faroe, po na parakalon rajoni pothuajse gjithmonë Kosova. Do shta puna pra kalon shumë për para nesh. Disa hapa më rëpara tani më nesh. Pra, jo që ka duhet një shqetsojnë ne është që çfarë modele shkryojmë ne, dhe pse bota merë modelet e dura për të vazhduar rrugtimet e tyre. Mund tjetë që është i bugjet e shull. Po, mund tjetë, pra ne mund të kemi para. Por, për tani edhe pyetit gjithë edhe bugjit gjithë. Ok, pra, dhe përndi ta pasova topis. Pasove, një moment që duhet gjithë opinionit pa... tonë. Është edhe shumë e rëndësishme për të ndërtuar një projekt afatgjat me klubet tona që duhet binde më së fundmi që suksesi nuk e sjell një lëvizje e vetme, një emër i vetëm apo një shumë e caktuar financiare që ti tenton të bësh në muajin qershor dhe të mund të zgjidhësh gjithë hallet e tua. Unë po lexoja për Ludo Gorec, përballjen në kundërshtarin e Ballkanit dhe nuk mund të gjesh të përmbledhur një shembull më të mirë se si duhet organizuar një klub futbolli. Në vitin 2010, një nga bosat e farmaceutikës së vendit merr një klub që është në kategorinë e dytë, i vjet në dispozicion stadiumi nga bashkia, i vjet në dispozicion një hapësirë 10 hektar tok me kushtin e vetëm mos ndryshoj destinacionin dhe ndërton një nga komplekse. Vendos një nga komplekse. Një nga komplekse më të mira stërvitore në rajon dhe tani ke një realitet që ai qytet me më pak se 30.000 banor. Numëron pjesëmarrjen e Champions League në 2015-16, 15 pjesëmarrje në grupet e Europa Ligës, kalon ture vazhdimisht, mundi Romën edicionin e kaluar, eliminon Anderlecht me penalti,
Ne nuk kemi arritur ta bëjmë këtë gjë. Ne nuk kemi njerëz. E kërkojmë suksesin. Heq një trajner marrë një lojtar. Mos ndoshta sepse ne nuk kemi një klub që të ketë një qendër stërvitore të Mirfield apo një stadium të tillë. Ne kemi një problem diskutim, sepse nuk kemi kohë tani, do të shkojmë publicitet dhe edicion informativ. Sapo të kthehemi thuaj batutën? Se neve nuk kemi as miliarderin as sektarët. Miliarderin kemi sa dushmë. Hektarët i ke pa fund. Jo, neve nuk kemi. Neve na mungon vullneti politik dhe një kuadër i mirë ligjor. Pra na mungon të... dhe miliarderi dhe hektarët. E vazhdojmë diskutimin më një herë pas edicionit informativ.